Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita. Provitën e sotme po ja dedikoj muajit të shenjtë të Ramazanit. Nga këtu edhe në emër të ekipit të emisionit Provita, ju urojmë këtë muaj të shenjtë të Ramazanit dhe ju dëshirojmë agjërim sa më të lehtë. Dhe për t'u mundësuar në një mënyrë apo tjetër këtë, ekipi i Provitës erdhi këtu në ordinancën e doktor Besir Murtezanit për të marrë informacione e këshilla se si në mënyrë më të lehtë ta kalojmë muajin e shenjtë të Ramazanit, se cilat janë ato këshilla dhe informacione se çfarë do të thotë agjërimi për shëndetin. Ne do të futemi tani brenda në ordinancë dhe do realizojmë emisionin e sotëm, pra qëndroni me emisionin Provita. Ashtu siç paralajmëruam shikues të nderuar, gjendemi në ordinancën e doktor Besir Murtezanit, me cilin sonte më saktë në këtë emision do të flasim dhe do të marrim këshilla rreth agjërimit dhe mirëmbajtjes së shëndetit në ndërkohë derisa gjatë këtij muaji të Ramazanit do të agjërojmë. Se çfarë dhe si mjekësia e sheh agjërimin dhe çfarë kjo do të thotë për organizmin e njeriut, ne do të mësojmë domethënë nga mjeku, me cilin edhe vendosëm që të trajtojmë këtë temë. Doktor Besir, jeni mjek familjar, jeni specializant në kardiologji dhe gjithsesi jeni mjek i cili trajton edhe pacientët ose qytetarët të cilët kërkojnë ndihmë mjekësore edhe në rastet të rëndomta, por gjithsesi edhe gjatë muajit të Ramazanit, fillimisht nga këndvështrimi i një mjeku, rëndësia agjërimit. Përshëndetje. Pikësëpari, ju përshëndes dhe ju uroj për emisionin që i dedikohet agjërimit në muajin e Ramazanit, i cili do të jetë i dobishëm për shikuesit dhe agjëruesit, ku shuzi rastin dhe përmes emisionit të gjithë besimtarëve musliman të uroj muajin e shenjtë Ramazanit dhe i dëshiroj një agjërim të lehtë. Fillimisht, agjërimi, do më thonë, qysh nga shekulli i 15, do më thonë, shumë shkencëtar, filozof të mëdhen, mjek dhe profet të gjitha religionave kanë praktikuar agjërimin si një metodë për pastrimin, shërimin dhe rigjallërimin apo rigjenerimin të organizmit të njeriut që ka kontribuar në përmirësimin e si nga aspekti fizik dhe nga aspekti psiqik. Në besimin islam, dhe më thonë, agjërohet 30 dit apo një muaj në vit, me qka agjërohësit apo besimtarët musliman, dhe më thonë, nuk konzumojnë materi ushqyese dhe lëngje, që nga agimi apo syfyri, gjirë më në përëndim të djelit apo në iftar, me qka është një periudhë 16 deri në 17 orë, agjërim me qka ka efekte pozitive në organizmin e njeri. Gjithsesi, se ne e dim që muaji i shenjtë Ramazanit dhe agjërimi është edhe obligim fetar dhe një gjë të tillë bëjmë apo jo për hir të Zotit dhe nga se kemi obligim. Po megjithatë, meqense emisioni Provita zakonisht i kushton emision të veçantë këtij muaji të shenjtë të Ramazanit, ne kësaj radhe do të trajtojmë temat ose temën shëndeti dhe agjërimi. Doktor, kemi edhe efektet pozitive të agjërimit, përveç atyre efekteve shpirtërore, përveç faktit se do më thënë e realizojmë një obligim tonin fetar, por thamë se ne në këtë emision do të trajtojmë vetëm nga këndvështrimi i mjekësisë. Agjëruesit, apo besimtarët musliman, do më thonë, duhet të dinë që përveç që është obligim fetar, agjërimi ka dhe efektet e ti, do më thonë efektet pozitive në shëndetin e njeriu, të cilët ne do t'i veqojmë gjitha efektet që ka në sistemin e organeve të njeriu, që mund të aqurëm sepse në gjatë agjërimit ndodhë një revolucion në organizmin e njeriu, duke filluar nga sistemi tretës, që përbët duke filluar nga goja, gjua, gjëndrat e pështimës, për cilësi, lukëthi, zorët dhe organe që ndihmojtë sistemin e tretjes. Që gjatë agjërimit duke filluar nga sistemi tretës lukëthi, që organ kryesor, ka një fazë të pushimit gjatë agjërimit.
me qka, dhe më thonën, peristaltika e lukëthe dhe zorëve pushon gjatë agjerimit, shaku se nuk marrin materje ushqyese. Se po tjetë edhe një sasi sa më e vogël që nëse konzumohet, atëherë më thoni gjithë sistemi tretës dhe organet ndihmëse të sistemi tretës vjen në funksion. Gjatë muajt Ramazanit, dhe më thonë, kemi një pushim të peristaltikës së sistemi tretës, lukëthe dhe zorëve. Gjithashtu, këta organe dhe më thonën prodhojnë edhe sekrecione, si që është acidi tretës dhe enzimet të cilët ndihmojnë në zbërthimin e ushqimit, dhe zorët të cilët kanë aftësinë resorbuese. Gjatë mujtë agjerimit, dhe më thonë, ndodhë ki revolucion në organizëm dhe sistemin tretës me qka pushojnë, si nga peristaltika dhe sekrecioni i sekreteve dhe reabsorbimi i materjeve ushqyese gjatë agjerimit. Mirë po këtu kemi edhe organet të cilët të ndihmojnë të rritjen edhe zvërtimin e ushqimit, të cilën mëlçia dhe pankreasi. Gjithashtu edhe këto e shfrytëzojnë, domethënë, pushimin gjatë kohës së agjerimit. Ku e dim se për shembull më tepër është i cili përfiton nga agjerimi është mëlçia. Kështu se përveç që ajo ndihmon në procesin e zvërtirjes së ushqimit, ajo ka edhe 15 funksione tjera, të cilët bën poshtë depozitimin e materjeve ushqyese. Me çka? Me një periudhë 4 deri në 6 orë në ditë gjatë agjerimit pushon mëlçia. Pushon me funksionin e saj, e cila është një faktor pozitiv për punën e mëtutëshme të sistemit tretës. Gjithashtu edhe pankreasi, i cili normalizon nivelin e sheqerit në çak, domethënën pushohet nga funksioni i saj 24 orësh, pasi që në kohën e agjerimit nuk konsumohen materje të pasura me karbohidrate apo sheqer. Me çka sistemi tretës gjatë agjerimit, domethënën 16 orë, pushon dhe riaftësohet, rigjenerohen që endoteli i lukëthit dhe zorëve, me çka është i përgatitur që pas iftarit, apo në kohën e iftarit dhe pas muajit të Ramazanit tjenë të rigjeneruar që të bën një tretje sa më të mirë, më adekuate dhe të reabsorbojnë materjet ushqyese. Doktor, këtu kemi edhe një element në aspektin psiqik. Edhe kjo ndikon pozitivisht? Po. Jo vetëm që jemi diqysh edhe disi edhe shpirtnisht më të qetë, por nga ana tjetër disi edhe me të vërtetë është një muaj kur gjithë sensibilizohemi, socializohemi. Dhe kjo ndikon, dhe me thënë, edhe në aspektin psikologjik, qetësi, shpirtërore, e kështu me radhë. Po thënë, përveç Ramazani ka efektet e ti në aspektin fizik, është në aspektin psiqik, sepse gjdo zbërthim, gjdo tretje në organizëm, gjdo punë e sistemit organeve të vitale, është i lidhur edhe me sistemin psiqik. Me qka, dhe me thënë, truri njeri, dhe me thënë, koordinohet, sepse do agjerojmë, dhe nuk i nervon që organet të kërkojnë materje ushqyese për të vënë në funksion. Mirë po, ne pasi që cekëm që sistemi tretës përfiton nga Ramazanit, dhe më thonë këtu kemi edhe sistemi kryesor, sistemi kardiovaskular, më thonë zemra dhe enat e gjakut, ku do të ndalemi pak të sistemi kardiovaskular, shkaku se përmes zemrës dhe enave të gjakut, dhe më thonë, gjithë organizmi furnizohet me gjak, ku gjaku do të thonë transporton materjet ushqyese dhe oksigjenin, ndërsa eliminon apo largon pjesët e mbetura metabolike dhe dioksidin e karbonit. Agjerimi luan një rol kyç tek sistemi kardiovaskular, ku ne e dim se sëmundjet e sistemit kardiovaskular janë shkaktarët kryesor për dëmtimin e sistemeve të organeve tjera dhe vdekjet e shumë të vinë nga sistemi kardiovaskular. Mirë po, ndikimi i agjerimit. Ndikimi i agjerimit të sistemi kardiovaskular, dhe më thonë, kemi nga mos pranimi i materjeve të pasura me yndyrna dhe kripëra, ndikojnë në punën e sistemi kardiovaskular, ku e dim se shkaktarët e sulmeve të zemrës dhe sëmundjes së enëve të gjakut, ateroskleroza, për më dhonë shkaktohet nga marja e sasive të pasura me yndyrna, që ndikojnë në formimin e plakave aterosklerotike dhe mbyllën e enës deri në sulm në zemër apo infarkt. Në muajin e Ramazanit, dhe më thonën, kemi reduktim të marjes së materjeve të pasura me yndyrna, të cilët ndikojnë në mos formimin e
pllokave aterosklerotike dhe kemi nivel të ulët të ndynave në gjak që çarkullojnë. Kështu që sistemi kardiovaskular do të thonë bën punën më të mirë gjatë agjerimit. Gjithashtu kemi nga mosmarrja e kriprave ulë tension e gjakut, ku e dim se shumica e populatës do të thonë vuan nga hipertensioni, i cili është edhe shkaktor i dëmtimeve të organeve dhe të cilët mund të ketë edhe një përfundim fatal. Nga mosmarrja e kriprës do të thonë ulë tensioni. Pasta kemi ulen e rahurave së zemrës, ku kemi një statistikë se zemra, dhe më thonë, gjatë agjerimit 14.000 herë godet më pak. Më thonë, punon më pak. Me qka edhe ajo e shfrytëzon benefitin e agjerimit duke pushuar muskuli i zemrës. Me qka, dhe më thonë, kemi edhe më pak simptomatologi të organizme njeri. E gjithë kjo elaborohet se sistemi kardiovaskular, dhe më thonë, ka ndikime dhe sistemi veshkurë. Kur kemi kur ulet shtypja e gjakut apo çarkullimi në organizëm, thonë ulet edhe filtracioni nëpër veshkë, me çka edhe veshka shfrytëzon benefitet e saj gjatë agjerimit me pushimin e filtracionit glomerular dhe absorbimit të materiave të krypshme apo të tjera të gjakut. A të rëshkojmë me disa këshira, doktor, në aspekt adaptimit të organizmit për në agjerim të këti dhe thatë 16 deri 17 orë. Dita e parë është disi e vështirë dhe e dyta, pas taj gjithë shka shkon më lehtë. Si ta adaptojmë organizmi? Ne si mjek, do më thonë, në kontakt me pacientët të cilët janë të përgaditur për të agjeruar mujnë e Ramazanën, do më thonë, përgadisim dhe japim këshilla dhe sugjerime për pacientët të cilët duhet që para se të filloj Ramazanën, do më thonë, javën para Ramazanit, duhet që të adaptojnë organizmin e tyre me ushqime më të lehta dhe me sasi më të vogël. Që të përgatitet organizmi nga mosmarrja e ushqimeve të pasura, të cilat janë të pasura me proteina, yndyrë dhe sheqer. Kështu që ditën e parë, domethënë ndodh muaj revolucioni në organizëm. Domethënë ku sistemi tretës domethënë lufton me urinë, gjithashtu reabsorbimi i zorëve, prodhimi i sekrecioneve nga organet, deri tek haxhimi i energjisë të muskujt. Kështu që javën e parë, domethënë organet vitale, domethënë që janë përgjegjës për sistemin e tretjes, ato adaptohen nga mosmarrja e ushqimit. Kështu që tham që ndikon edhe aspekti psikologjik tek organizmi, domethënë edhe zbutet edhe inervimi i sistemit vegetativ, domethënë në organet që të kërkojnë materi ushqyese. Rregull, doktor, ju e dini se iftari është një darkë kur gjithë mblidhemi dhe sofra është normal sipas mundësive, e pasur, ose shohim që tjetë sa më e pasur. Por me gjithat, të ne si ekipe provite se erdhëm të që të marim këshida nga ju, që sa duk do të na informoni se qëfar është mirë të kemë në një sofer të iftarit, duke marë parasysh fakti se ndoshta gjatë gjithë ditës kemi agjeruar dhe pastaj ndoshta për një herë fillojmë të konsumojmë ushqim pa përzgjedhje të madhe, ose me përzgjedhje të madhe dhe disi shkaktojnë pastaj edhe probleme në paraqitjen e shtypjes, pastaj ndoshta edhe probleme me lukthin e kështu me radhë, por megjithatë ju jeni mjek dhe besoj se keni edhe pacientë të cilët edhe qytetarë të cilët pas iftarit vinë menjëherë me cilat probleme më së shumti paraqiten dhe ju kisha lutur që të na jepni disa këshilla për cilat mendoni se përmes emisionit Provita ne mund të agjerojmë sa më lehtë. Normal nga këndvështrimi mjekësor. Pasi që thamë se sistemi tretës është në funksion më të madhe gjatë agjerimit, më thonë puna e sistemi tretës, do më thonë edhe ky sistem, do më thonë, bën separacionin apo ndarjen dhe përpunimin e materjeve ushqyese në zbërthimin e tyre dhe reabsorbimin. Do më thonë që ushqimet duhet të ndahen në yndyrnat, karbohidratet dhe pjesët tjera, me qka, dhe më thonën, nuk duhet që të bëjmë një 2-3 menija të gjellarave që përdojnë gjatë iftarëve, më thonë, duhet të klasifikohet, dhe më thonën, një ushqim i caktum që duhet jeti pasur me pemë dhe perime.
Shoku se ato bëjnë një tretje sa më të lehtë për luktin. Dhe nuk duhet të mbidozohet për shembull gjatë vremes së iftarit me ushqime të lloj-llojshme. Shoku sepse atëherë ndodh një bombardim i sistemit tretës me çka do të pengojnë klasifikimin, zbërthimin dhe reabsorbimin e materieve ushqyese. Mirë po, do të ketë edhe, në më thonë, një vështirësi në eliminimin e proceseve të fundit metabolike. Një qka këshillat tona si mjekë, në më thonë, në deri tek agjëruesit, është që të përdorin një meni të gjellës për iftar, mirë po tjetë i pasur, në më thonë, me pemperime, që qënë salatat e freskëta dhe pemët të cilat janë të pasura me lëngje dhe vitamina. Që të cilat, në më thonë, ndikojnë në sistemin tretës sa më të lehtë dhe një zbërthim sa më të lehtë që nuk do të kenë vështirësi pas iftarit. Cilat janë, në më thonë, simptomatologjia ma shpesht, po, që vinë pacientët, do më thonë, më thonë pas iftarit. Kemi pacientët që, në më thonë, janë të sëmurë kronik, vuajnë nga një sëmundje kronike, me qka pas iftarit, në më thonë, ato konsumojnë sasi të tepruara të ushqimit, me qka shfaqet simptomatologjia, hipertension, në më thonë, ngritja e shtypjes së gjakut, me qka pastaj kemi edhe rritjen e sheqerit, nivellit të sheqerit në gjak të diabetikët. Në më thonë, edhe shfaqet simptomatologjia të, në më thonë, kanë rëndes në sistemin e tretës, në më thonë, luktit, kanë shtypjet të lartë të cilët paraqiten me marmendje, me dhimbje koke, me plokshti. Pastaj kemi tek të sëmurët të cilët vujnë nga sëmundjet të luktit, mund të kenë edhe domethënë edhe të vjellura me detorizin, domethënë po ne prapë këshillojmë që të kenë kujdes në marrjen e sasisë së ushqimit në pjesën e sa luan në rol edhe shpejtësia e të ngrënit gjatë kohës së iftarit. Kemi persona të cilët domethënë fillojnë iftarin me gotuj nga dalë nga dalë, por kemi disa të tjirë përveç ujit me njerë kërkojnë kafen, dikush tjetër qajn, por disa han edhe shpejt. Dhe në këtë kontekst sa kjo normal, para qëtë problem, ose të shfar do na këshiloni këtë drejtim? Do të ndështë ju duken pyetje banale, po jo në diçka që e kemi përjetuar dhe tangojnë, e përjetojnë dhe tangojnë, apo jo? Do më thonë në procesi i ngrënjës së ushqimit, do më thonë fillon në voj ku duhet të përpunohet ushqimi mirë me çka lehtësojnë punën e luktit, të cila fillon domethënë zbërthimi i parë, domethënë peristaltikën e luktit, domethënë fillon zbërthimi i parë i ushqimit. Kështu që sa më mirë domethënë të përpunohet në voj, domethënë lukti ka aq më lehtë të zbërthen ushqimin. Mirë po, si duhet filluar ushqimi? Preferenca është që të fillohet domethënë me sallatë. Me sallatë domethënë që lukthi të e zbërthen më lehtë. Domethënë perime, pjesën e parë domethënë në fazën e parë të iftarit domethënë preferohet që të jetë sipara haje domethënë të jetë më pikërisht perime. Se bëjnë e përgatitin lukthin për një zbërthim më të lehtë. Dhe pastaj domethënë fillon menyja e iftarit. Mirë po, prapë e cika se nuk duhet jetë i pasur me indyrna, me proteina. Atërë, tani na duhen edhe disa këshida ose asëqarime prej kohës e iftarit, deri në kohën e syfirit janë disa orë, por gjatë gjithë natës mund të hamë lëvizim të kënjeri dhe tjetëri, mësafir, dhe gjatë gjithë kohës mund të mërë menja se disi konsumojmë ushqim ose produkte tjera. Për syfir, si do e kishit para par një sovër, ushqim më i rëndë, më i lehtë? Këshillat tona, do më thonë, vlejnë për çdo vakt të ushqimit. Si për iftar, ashtë edhe për syfir. Se dini që edhe petë marrojmë, përgatisim, brunga. Për syfir, do më thonë, prapë duhet tjetë ushqimin me më pak kalori dhe proteina. Sepse ato kërkojnë, do më thonë, pas taj kërkojnë lëngje si që është uji, më thonë gjatë ditës e agjerimit, për që ndihmonë në zbërthimin e tyre. Kështu që edhe në pjesën e syfirit, më thonë, duhet që agjeruesit të hajnë ushqim më të lehtë, sa është e nevojshme, por jo i pasur me, si që kam me proteina dhe yndyrna, apo karbohidratet, të cilët
kërkojnë gjatë ditës, dhe më thonë, edhe lëngun, si që është uji, për tretjen e tyre. Kështë të dahasën në vështërsi, ku dhe shfaqet etja për uji, dhe nga etja, dhe më thonë, atër, dhe më thonë, vetëm se fillon organizmi të kërkojnë edhe nevoja tjera. Me që ka, ne i këshillojmë që t'jenë sa më të lehta dhe të posura me vitamina, që ndihmojnë metabolizmin gjatë pjesës e agjerimit. Kemi persona të cilët edhe për kundër faktit se kanë sëmundje kronike, ata definitivisht e agjerojnë dhe është drejta atyre, por ju jeni mjek dhe normal se duhet këshilla, apo jo, të dëgjojmë nga ana juaj, si të kombinojmë terapinë të zëmë nëse eventualisht jemi me sëmundje kronike, që të kemi mundësi edhe të agjerojmë, ose nga ana tjetër, për shembull, kemi konsumim që ja, e kemi rastin të zëmë se kemi ndonjë infekcion apo diçka dhe konsumojmë antibiotik, si do duhet të koordinojmë këto që të kemi mundësi edhe të agjerojmë? Nga se kemi, do me thonë, prindrit tanë të moshuarit me sëmundje kronike, po agjerojmë. Jo, rastisht do me thonë erdhëm për të marrë informacione se si ta kalojmë edhe këtë çështje. Më tepër që shfaqet problem. Që mos shkaktojmë komplikime më të mëdha. Problematika më tepër që mund të këtë sëmurit kronik, të cilët marrin terapi kronike, për katin që janë me terapi simptomatike. Do më thonën, më tepër është problemi tek diabetikët dhe tek personat që vojnë nga hipertensioni. Shoku se kemi terapi që është terapi e kombinuar, që merret në 2 apo 3 racione ditore. Po 3 herë në ditë, të themi më thjesht. 3 doza në ditë. Po. Mirpo, edhe tek ata nuk ka ndikim negativ agjerimi. Shoku se nga e cekëm me rëtëse, nga mos marje materjeve ushqyese të pasura me sheqera, do më thonë nuk do të kemi rritje të nivelit nga të sheqerit në gjarë, me qka do më thonë pacienti mundet të kaloj agjerimin edhe me një dosë të ditë. Por jo me insulin, se insulin është diçka tjetër. Insulino vaktis, do më thonë, janë kategoria tjetër e diabetikove. Mirë, po edhe gjithashtu edhe tek hipertensione, pasi që nuk marrin kripëra gjatë agjerimit, do të thonë nuk kemi lidhje të tensionit dhe ata nuk kanë për shembull nevojë të marrin dozën tjetër të terapisë. Mirë, po gjithmonë kjo bëhet në koordinim me mjekun, kontrollat tek mjeku që duhet të masin, do të thonë nivelin e sheqerit, duhet të matin tensionin e gjakut dhe të koordinohet me dozën të cilën, me dozën paraprake që e konsumon pacienti. Nëse eventualisht jeni keni domethënë pacient me jo sëmundje kronike, po akute dhe ka nevojë për antibiotik. Më merr mendja se keni zgjidhjen këtë drejtim, se kemi edhe paleta të ndryshme, po të cilat nuk ka nevojë të konsumohen 2 apo 3 herë në ditë, por kemi edhe 24, apo jo. Po. Më merr mendja që në koordinim me mjekët gjithçka funksionon mirë. Varësisht nga gjendja e përgjithshme e pacientit, domethënë jemi hasur me këtë problematikë gjatë muajit të Ramazanit, që kemi pasur infeksione të traktit respirator apo të traktit të gastrointestinal. Mirë, po ne domethënë zakonisht domethënë nga gjendja e pacientit, se për shembull kemi pacient që janë alergjinë antibiotik të caktuar, dhe më thonën, ne ordinojmë terapi, dhe më thonë që është terapi në një dozë në 24 orë, e cila duhet të meret, dhe më thonë, pas ngrënjës së iftarit. Mirë po, ka dhe pacientë të cilët, dhe më thonë, marrin terapi simptomatike që është 3 herë në ditë. Dhe, në qofë se është sëmundja që ka të bëj me ndikim negativ, apo dhe më thonë rëndon gjenjen e përgjithshme shëndetësore, atë ta pacient dhe më thonë bjen atë kategorin që nuk duhet të agjeroj. Shoku që muaj i Ramazanit dhe më thonë e cekëm se është muaj i pastrimit, i shërimit dhe i rigjenerimit. Nuk duhet të kemi komplikacione dhe më thonë nga sëmundjet që të rëndojnë shëndetin e pacientëve. Ne jemi në kontakt, dhe më thonë, me këshilla, sugjerime dhe kontrola që japim për muajin e Ramazanit. Mirë po, kemi edhe të pacient që janë të sëmurë kronik, dhe më thonë, ju ordinojmë edhe broshura se qëfar do hanë për muajin e Ramazanit, qëfar ushqime janë për diagnozën që kontribuin, dhe më thonë, pozitiv në diagnozën e tyre të cilët vuajnë. Rregull, një kategorie veçantë janë gratë shtatësore.
gjagjërimit e gratë zone, nga këndvështrimi mjeku në gjithësesi? Duke fillu nga mësimi fetar, më thonë gratë shtatë zone nuk bjenë në atë kategorinë që nuk duhet të agjëroj. Më thonë mundën të agjëroj. Mirë po, unë si mjek, dhe më thonë në preferoj dhe sugjeroj që gratë shtatë zona janë është një periudhë e shtatëzanies ku nuk rrezikohet friti. Më thonë, mirë po, tre muajt e partë e shtatëzanies, ku kemi formimin e fritjet dhe formim organogenezën apo formimin e organeve në jetën intrauterine, dhe në thonën nuk preferoj që të agjerohet. Gjithashtu dhe në tre muajt e fundit ku pjeket fryti për lindje. Më thonën, kjo periudhë më thonën nuk preferoj që të agjerohet, shkaku se është nevojshme për fritin, për zhvillimin e organogenezës dhe pjeket e frytit për lindje, apo për botën reale, ja, më thonën, kanë nevoj për një sasi më të madhe të vitaminave, të ushqimeve të pasura dhe nësa pisa tjetër e ngelur e shëzënis mund të agjerojnë, por varësisht nga pacienti, nga gjendja pacientit. Këto duhet të jenë në konsultim dhe koordinim edhe me mjekun gjinekolog. Mm-hmm. Për gjendjen e tyre shëndetësore, mirë po në qovë se ka ditë që rëndon gjendjen e shëndetësore, atë nuk janë të obliguar të agjerojnë. Kështu që mund të ndërprejnë agjerimin dhe të konzumojnë materjet ushqyese dhe. Një kategori veçante e qëstarve janë fëmijët të cilët i gëzojnë muajt qejtë Ramazanit dhe gjithsesi edhe ata po agjerojnë. Këshilla për ta, doktor, si t'ju alecojmë agjerimin për ata fëmijët të cilët vendosin dhe e agjerojnë? Fëmijët, dhe më thonën nga prapë në kthejme të mësimi fetar. Mësimi fetar, dhe më thonë, nuk obligon. Fëmijët të cilët janë në moshën e pikuris. Shkaku se deri në moshën e pikuris, dhe më thonë, fëmijët, dhe më thonë, kanë nevoj për materi ushqise, të cilën të pasura me vitamine, të cilën ndikojnë në metabolizmin dhe zhvillimin hormonal të tyre. Mirë po, dhe më thonë, nga aspekti mjekësor, dhe më thonë, ndërlidhet me nga mësimet fetare, dhe më thonë, ndërlidhet që fëmijët të agjerojnë në moshën, prej moshës pikuris. Dhe më thonë, që fillojnë nga mosha 15-16 vjeçare, dhe më thonë, mund të agjerojnë. Shkaku sepse Ramazani variron, dhe më thonë, për nga periudha agjerimi, dhe më thonë, gjdo vit. Mirë për tash jemi në kohën e pranverës, ku agjerojnë dikun 16 orë. Dhe kjo periudhe gjatë, dhe më thonë, mund të ndikoj edhe negativisht tek fëmijët në zhvillimin e tyre. Kështu që nga aspekti mjekësor, do më thonë, sugjerohet që të praktikohet agjerimi nga mosha 16 vjeçare apo mosha e pikuris tek meshkujt dhe tek femrat. Do të rënë nga simptomat më të shpeshta ose problemet më të shpeshta për të cilat kemi folur ndoshta edhe në emisione tjera, janë edhe kokdhimbjet gjatë agjerimit. Por me gjithat, agjerojmë dhe tëtë, po në aspekt fetar ose nga këtë vështrimi i fejson, do më thënë, në kësa era dhe nuk të ndalemi, por e dim se gjithë shka që ka futet në gojë, do më thënë, prish agjerimi, që do tëtë se nuk lejon gjërat të këtira. Dhe nga kjo, do më thënë, a ka ndo një metod që do të në kishit sugjeruar që të dim që eventualisht ti parantalojmë këto kokdhimbje? Ka ndo një variant të këtirë? Kukdhimi dhe më thonë shfaqen shkaku sepse në organizmin tonë tham që kemi ullje të shtypjes gjakut, me qka ullet edhe qërkullimin në sistemin e trurit, me qka të disa pacient shfaqen edhe kukdhimit. Kemi pacient që janë të varur edhe nga kofeina, nga kafeja që pinë në dozat të mëdha të kofeinës në ditë, ndikon po ashtu edhe doza e nikotinës tek duhan pirësit. Mirë po, këto normalizon në ditët e tjera të agjerimit, me qka kompenzohen në kohën e iftarit dhe sefirit. Mirë po, marja terapis dhe më thonë është endaluar. Përveç rruga parenterale dhe më thonën që për mes injekcionet dhe më thonën nuk prish agjerimin për kokdhimje apo për dhimbje tjera muskulare në organizëm. Ati dhe më thonën nuk prishet agjerimi. Mirë po, gjdo gjë që futet për mes gojës, dhe më thonë, prish agjerimin, sepse
edhe një gramash sa më e vogël tjetë, dhe më thonën, e gjithë sistemin tretës, gjithë sistemin organik, dhe më thonë, e vë në funksion. Dhe mu për atë, dhe më thonë, është agjerimi, mos pranimi i materjeve ushqyese apo çdo materje tjetër. Tjetër. Këtë kontekst, doktor, kur jemi të këshida tjera, ose e thamë, keni përvoju me pacientët cilët vinë gjatë kohës Ramazanit, muaj të shejt Ramazanit, dhe më thonë, edhe në orët e vonat të mbrëmjës, para syfirit, pas syfirit, si funksionon kjo? Si do funksionoj mjekët gjatë muaj të shenjë të Ramazani tani? Ne si personel në ordinancën tonë, dhe më thonë, të gjithë jemi agjërushëm dhe mirë po, japim shërbim, dhe më thonë, nga mëngjesi, dhe më thonë, nga ora 8 në mëngjes, dhe diri në kumë para syfirit. Mirë po, pas kohës së iftarit, dhe më thonën, kemi diri në syfir, dhe më thonën, do t'jemi në shërbim për ato që kanë nevoj. Shokës tek disa pacient paraqitet simptomatologji apo kanë dhe një shërgullim mas marjes iftarit, dhe më thonë, mas gëmjës e iftarit, me qka kërkojnë ndihmën e tyre. Mirë po, ne jemi në dispozicion me qka kemi përkaditur metodën tonë, dhe që do të bëhet përmes kontaktimit në telefon. Dhe rrjeteve sociale që i kanë në dispozicion në ordinansa, ja, do të jemi në komunikim me pacientët të cilët kanë dhe një problematikë apo simptomatologi. Dhe do të jemi në shërbim të tyre, më tepër është terapia simptomatike substitucionale në periudhën e Ramazan. Tani do e kishim rumbullaksuar këtë emision me këto informacione që na i dhatë që të kemi një agjërim sa më të lehtë dhe të dobishëm gjithsesi edhe për organizmin, por para se të vrapojmë tek mjeku, si do e kishit shëruar, qka është normale apo jo nëse kemi ndonjë eventualisht ndonjë problem shëndetësor pas ngrënjë, sidomos ditët e para të Ramazanit? Nga se pastaj organizmi do të adaptohet dhe nuk do kemi probleme të këtida. Dhe më thonën, kemi pacientë të cilët vujnë nga sistemi, së mundit të sistemi kardiovaskular, ato që duhet të kërkojnë ndihmë, dhe më thonë që kanë prioritet, janë ato që paraqisin me dhimbje gjoksi, sepse mund të kenë dhe një atak në zemër nga marja e ushqimit të tepërt apo të pasur, mund të shfaqet dhimbje gjoksët me errësim apo marrëmendje, ato kanë prioritet më të madh dhe duhet të më edos të lamrohen tek mjeku. Mirë po, raste tjera të cilët kanë një plogështi pas marrjes iftarit, të cilët paraqiten me të vjella, domethënë ato janë një simptomatologji e zakonshme, që ndoshta nuk duhet të kërkojnë edhe të drejtohen më njëherë tek mjeku. Por çdo simptomatologji që e rëndon organizmin, domethënë duhet të kërkojnë ndihmën e mjekut. Por ne duhet të cekim se rrumbullaksimi i gjithë agjërimit, domethënë ka të bëjë me detoksifikimin. Domethënë çdo zbërthim i ushqimit, domethënë ka proceset e fundit metabolike, të cilë shëndronë në toksina dhe depozitohen në gjithë indet, qelizat apo organet të njeriu. Gjatë këti muaj, dhe më thonë, kemi një detox, me qka dhe më thonë, organizmi nga shfrytëzon rezervat e veta, ushqyese, mirë po dhe largon toksinat të cilët janë depozituar mua dhe në qelizën më të vogël në organizm. Pra, këshilla është që në të gjithë besimtarët islam, të gjithë agjëruesit, të shfrytëzojnë këtë benefit fetar që ka një ndikim të madh dhe një efekt pozitiv në shëndetin e tyre. Me çka do të jenë të përgatitur organizmi për punën e tyre të pandashme në 19 muaj të ngelur të vitit kalendarik. Doktor, faleminderit që ndatë këto këshilla për emisionin Provita dhe besoj se të gjithë ata që ju ndjekin do i zbatojnë rekomandimet e juve dhe kështu do mundësojmë që sa më lehtë dhe sa më shëndetshëm të agjerojmë dhe këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. I faleminderit për intervistën. Ja, pra, shikues të nderuar, shpresoj se këto informacione e këshida nga doktor Vesir Murtezani do ju ndihmojnë që sa do pak të keni dhe të agjeroni sa më lehtë këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, ekipi emisionit Provita edhe një herë ju uron
muaj në shenjtë Ramazani, duke ju dëshiruar agjerim sa më të lehtë, por qëndroni me programin tonë dhe gjithsesi shihemi ne me emisionin Provita të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.